Biznesi ndërtimeve në Kosovë është zhvilluar shumë, sidomos në 10 vjetët e fundit. Trendi ndërtimit edhe këtë vit kishte nisur me dinamik të njëjtë, mirë po për shkak të pandemisë ndërprej sikur të gjithë sektorit e tjerë. Kryetari Shoqatës së Ndërtimtarëve të Kosovës, Brahim Selimaj, përmendi disa nga vështërsitë me të cilat janë përballur ndërtimtarët gjatë pandemisë. Në radhë parë ne kemi pas probleme si çdo kush tjetër edhe ndërtimtaria, si është digasteri më i fuqishëm, cili punëson masë shumëtit, ka pas probleme fuqinë punëtore, sepse janë gjithandej Kosovës të cilat udhtojnë për aty ku ndërtohet masë shumëtit, si që është kuvendi komunal i Prishtinës. Në fillim, kjo na ka përcjellë kjo bajje. Me pas ta jona financiare, për të cilin ishtë dashtë qeveria e tanishme, që me rishqimin e bugjetit, të ndërmarë hapa matë, sigur që ta mbaj këtë fuqi punëtore cila është në tash për tash, si mund të mbahet. Nëse kishte me reagu me një herë, në lidhe me atë ndihmen që është bërë një herë në diku 20% mjetëve që kanë qenë të akordu me 170 milion, dhe nuk janë akordu ato mjetën e për aty ku duhet, dhe më thonë tek punëtorët, dhe tani nëse nuk ndërmerët një hap mai shpejt që të ndimua dhe ta kem një infuzion. Besart Baruti drejton një kompani të ndërtimtaris. Parashikon se pasojat në ndërtimtari mund të jenë edhe më të mdha nëse zhvillimi ekonomik vazhdon me këtë ritëm. Punimet kanë vazhdu të janë normalisht, me përjashtem 2 mujtë që kanë qenë vendime për ndalim të punëve. Gjitha pagesat jënë bësë se si kur pandemi, se dhe në pandemi, edhe tash po vazhdojmë njëjtë. Problemi më i madhë për neve ka qenë edhe mungesa diasporës këtë vetë në Kosovë, që ka qenë një numër shumë i vogël i tyre, pasi klientat shumica e tyre nga diaspora. Kryetari Shoqatës së Ndërtimtarëve, Brahim Selimaj, tha se janë drejtuar qeverisë me disa kërkesa për të dalë në ndihmë. Për neve kemi pasur takime të ndryshme, kemi pas me Ministrinë e Financave, kemi pas me Ministrinë e Punës dhe Miqenies Sociale, me ministrët të tyre dhe kemi kërkuar që të ungjen së bashku me Bankën Qendrore dhe Banka Qendrore me rekomandimet e veta ta bëj për të gjitha bizniset në Kosovë, ta bëj reprogramimin, shtyrjen e afateve të kredive se cili biznis i cili është në Kosovë pak apo shumë është ngarkum nga bankat të cilat janë teknike komerciale në Kosovë, dhe njëkohësisht nëse qeveria kishte me mujtë me marrë një hap më të sigurt që ne të mbesim në këmbët tonë, që kamatat të cilat janë enorme ende në Kosovë, ato kamata për gjatë kësaj kohë të pandemisë, nëse kishte me mujtë që të ndihmoj direkt që ato kamata të paguën qeveria dhe jo neve. Besart Baruti, drejtuesi një kompanie të ndërtimtaris, mendon se qeveria nuk po merret sa duhet me ekonomin. Qeveria mendoj që është duke u angazhu në gjëra më të parëndësishme që janë, ajo duhet me jep një kontribut më të madh në ekonomi, se pa biznese stabile edhe zhvillimi ekonomik ka me stagnu. Nëse vazhdan me këtë ritëm, nuk di ku kena me përfëndu si shtetë. Pas edhe kapacitetet të tërën shumë të vogla në krahasim me shtetet më të mëdha të Evropës që janë. Sipas një ankete të bërë nga Udat Ekonomike të Kosovës, delse sektori më i rrezikuar nga pandemia është ndërtimtaria me 75%, sektori shitjes me pakicë me 57.3%, prodhimtaria me 56.6% dhe tregtia me shumicë me 54.7%.